Sot kemi një trup mësimore të mbrojtur nga sulmet e jashtme të politikës, apo nga kthetrat e politikës dhe imponimet e korrupsionit dhe rishvetit. Kështu ka deklaruar kryeministri i vendit Rama teksa ishte i pranishëm në inaugurimin e shkollës së muzikës Servete Maçi në Tiranë. Kryeministri i vendit Edi Rama në këtë ditë të parë të shkollës për sezonin 2019-2020 ka qenë i pranishëm në shkollën e ndërtuar Servete Maçi, ku ka thënë se shkolla të tjera do të rindërtohen në vitet e ardhshme. Rama ka deklaruar se deri më tani së paku 200 shkolla janë rikonstruktuar dhe të tjera do të rindërtohen. Është me rëndësi besoj të thuhet sot në këtë ditë parë të vitit të ri shkollor se për te infrastrukturës që po transformohet në mënyrë rinjësore, ne numërojmë afro 200 shkolla në gjithë Shqipërinë që janë rindërtuar me standarde optimale apo ndërtuar nga e para, cilave do të shtohen të tjera në vijim. Kreu i qeverisë foli për nxënësit më të mirë që siç tha ai vijnë nga familje të varfra. Ne ndër të tjera çdo vit marrim një numër nxënësish që mbarojnë shkollën e mesme dhe i çojmë në Universitetin e Teknologjisë në Stamboll, me të cilin kemi një marrëveshje ku gjithçka mbulohet nga universiteti. Dhe sipas vitit zgjedhim 10 deri në 15 nxënës, pa ditur fare se kush janë nga vijnë e tjerë e tjerë, po thjesht vetëm nga rezultatet. Dhe në sezonin që mbaroi, ai ishte një nga universitetet më të mirë të botës, studenti më i mirë që u celebrua nga i gjithë universiteti ishte një vajzë shqiptare nga ky grup. Dhe ajo që është më rëndësishme të thuhet është se shumica e atyre nxënësve që ne i zgjedhim thjesht dhe vetëm duke u nisur nga pasqyra e rezultateve vijnë nga familje të varfra. Kryeministri, duke folur për trupën mësimore në shkolla, tha se janë më të mbrojtur se kur nga sulmet politike. Një trup mësimore përfundimisht të mbrojtur nga sulmet e jashme të politikës, nga kthetrat e interesave politike, apo edhe nga imponimet e deridjeshme të korrupsionit dhe të rishfetit. Sigurisht që jo gjithçka është flori, ka edhe brënda gjithi procesi element ende për të adresuar, probleme ende për të adresuar, ka raste që e gjitha shëmtohet nga shkelja e rregullave, nga tekalimi i kornizës funksionimit administrativ, nga marrëdhënie të paligjshme mes individësh, por mund ta them me plot gojën që nëse shohim sistemin e funksionimit të sotëm të shkollës dhe statusin e sotëm të mësuesit, as nuk mund të bëjmë krasim me situatën që kishim vetëm pak vite më parë. Ndërsa nuk kursiu në mbydhje të fjalimit të tij dhe batuta, duke shtuar se po ju mori madhi, më gjeni në frigorifer se në televizor po e po.